Së shpeti do të njës dhe vaditja e kulturave buqësore nga fermerët, për ta është i rëndësishëm furnizimi me uj i kanaleve ujice në mënyrë që të mos përbalen me thatësiren dhe prodhimet e tyre të shkojnë dëm. Televizioni sot Sotështat ka shkuar pranë ndërmarje së mirëmbajtjes e infrastrukturave dhe punve publike në interes të fermerve për të marë informacionet e nevojshme lidur me kapacitetet dhe sasin e uj të grumbulluar në imdetsat dhe gjëndjen teknike të digave të mëdha. Nga ana e kësaj ndërmarje na bëhet me dije se është bërë vlerësimi 13 ujmbësave me diga të mëdha, të cilat janë në gjendje të mirë funksionale, rreshit e shiut, të borës apo dhe prurjet e prejve nuk kanë munguar gjatë stinës së vjeshtës dhe dimrit. Për shkak të tyre, ujmbësat kanë rezerva ujore të konsiderueshme. Një nga rezervuarët më të rëndësishëm që është ai i Stropskës numër 2 me një kapacitet prej 1 milionë 100 mijë metër kub është momentalisht në kuota maksimale. Pra, fermerët do të kejnë në dispozicion rezerva ujore të konsiderueshme për të patur një sezon vaditje sa më të mbarë.